BDI apo proteston kundër vendosjes së kryqit në Butel, duke vendosur aty edhe tenda, ndërsa analistët vlerësojnë se BDI-a proteston kundër vetvetes. Kreu i BDI Sali Ahmeti për rreth 3 orësh rrëfyer në prokurorinë speciale, pas daljes nga prokuroria ai tha se nuk ka bërë gjunahe. Zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit Brian Hoyt po qëndron në Shkup për të parë nga afër se sa janë plotësuar kushtet për zgjedhjet e 5 qershorit. Procesi gjyqësor për rastin mitmarrja ku akuzohet kreu i Strumicës Zoran Zaev sërish të shtyr pasi mungonin avokatët. Zaev ripërsëriti se ky është montim politik. Përshëndetje shikues të nderuar, mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve në televizionin Shenja. Protestuesit e udhëhequr nga funksionarët e BDI-s kanë ngritur tenda dhe do të kalojnë natën pranë vendit ku kanë filluar punimet për vendosjen e kryqit në Butel. Gjatë protestës së sotme, ata kanë hequr rrethojat nga vendi i punimeve dhe kanë vendosur kampet në vend të tyre, ndërsa është djegur edhe një palma pranë lokalitetit. Nënkryetari i BDI-s Izet Mexhiti tha se nuk do të largohen prej aty derisa të tërhiqet vendimi për ndërtimin e kryqit. Me pankarte që thireshin në ndarjen e fesë nga politika dhe mos keq përdorimin e simboleve fetare, qindra aktivist dhe funksionar të partisë shqiptare në pushtet, në përmjet një proteste kanë shprehur revoltën e tyre ndaj vendimit për vendosjen e kryqit në komunën e Butelit. Duke kundërshtuar këtë vendim, nënkryetari i BDI-s Izet Mexhiti ka quajtur udhëheqësit politik Maqedonas njëherit partneret e tij të koalicionit si të papërgjegjshëm. Sipas Mexhitit, nëpërmjet protestës, BDI po pamundson që të manipulohet me simbolin fetar. Me këtë akt që ka sjell komuna e Butelit, ka provokuar rënd komunitetin e dytë në Republikën e Maqedonisë, shqiptarët përgjithësi, shqiptarët musliman, shqiptarët ortodoks, shqiptarët katolik, dhe ne bëjmë apel drejt tek komuna e Butelit dhe institucionet që ka sjell këtë vendim të paligjshëm. Këtë vendim që ka thyë edhe parimin e badinterit, që hapë shtigje të reja, që në të ardhmen gjitha komunat mos respektojnë këtë parim dhe cilin vendime të një hanshme, pra sot duam që t'japim një kontribut të ruhet parimi badinterit, të ruhet marveshje ohrit, të ruhet bashkjetesa. Ndërka që deputetja Ermira Mehmeti u shpresë se Shkupi duhet të jetë shembull i bashkjetesës dhe t'i ngjajë metropoleve bashkëkohore botërore. Shkupin si Brukseli, nuk e duam Shkupin as si Belfasti, nuk e duam Shkupin as si Jerusalemi, nuk e duam Shkupin as si Beiruti. E duam Shkupin si Brukseli, e duam Maqedonin si Belgjika, e duam Maqedonin si Europa. Kjo është një protest paqësore në frymën e tolerancës fetare. Pas përfundimit të protestës, aktivistët dhe funksionarët e BDI-s vendosën tenda në vendin ku veç më është hedhur gurthemeli dhe kanë filluar punimet për ndërtimin e kryqit. Ata thanë se do të qëndrojnë aty derisa të arrijnë qëllimin e tyre. Gjatë protestës, u dozhë edhe një palmë në afërsi të lokacionit. Partit në qeveri duhet të zgjidhin problemet në rrugë institucionale dhe jo të sillen sikur të ishin opozit ose organizat jo qeveritare. Kështu e vlerësojnë analistët Gjelal Neziri dhe Ismet Ramadani protestën e sotme të BDI-s, duke shtuar se edhe këto protesta janë pjesë e skenarit për nxitjen e tensioneve artificiale ndër-etnike dhe ndërfetare. Megjithatë, sipas tyre, qytetarët tashmë janë vetëdijsuar dhe nuk do të pranojnë nga BDI-a as mjalt e jo më thirrje për protesta partijake. Bashkimi Demokratik për Integrim edhe po të shpërndante mjalt do të refuzohen nga qytetarët. Kështu e vlerësoi njohësit e rrethanave politike protestën e BDI-s, duke cilësuar atë si një veprim jo të sinqert. Ata thonë se është absurde dhe e papar që një parti që është në pushtet të protestoj kunder pushtetit, pasi në këtë mënyrë ata në fakt po protestojnë kunder vetvetes. Analistët Gjelal Neziri dhe Ismet Ramadani vlerësojnë se ky veprim le hapsir për të dyshuar se ky aktivitet është vetëm një hap drejt tensionimit të kontraktuar të marrëdhënieve ndër-etnike dhe ndërfetare në Maqedoni, me qëllim të defokusimit të vëmendjes së opinionit
nga hetimet për krimin dhe korupcionin nga Prokuroria Speciale. Qytetarët kanë parë se çfarë ndodhi me rastin e Sopotit, si organizua gjitha e aksion prapa perdeve me qëllim që të mbyllet rasti. Qytetarët gati se kanë qartë se çfarë ndodhi edhe me rastin Monstrak, po ashtu e kanë qartë edhe çfarë ndodhi dhe si organizua rasti Kumanovës, dhe mendoj se kjo rast, pra kjo protest është vetëm një shfaqje e mungese të një kreativitetin, thojza, nga ana partnerëve të koalicionit në organizimin e këtyre ose nxitjen e këtyre tensioneve. Percepcioni nga qytetarët dhe nga opinioni është krijuar tani se gjithçka që bën BDI-a me VMRO dhe PMNN është një skenari paramenduar, është vetëm në interes të pojentimit e tyre pra para zgjedhjeve. Si pas mendimit tim, po edhe nga përvoja mund të them se BDI-a duhet me qesh pjesmarse në qeveri duhet ta kishte kundrështuar dhe ta kundrështoj në gjitha të institucione ku ajo merë pjesë. E para duhet të kundrështohet në qeveri. Ata vlerësojnë gjithashtu se kjo më tepër konsiderohet një miting parazgjedor, prandaj edhe refuzohet nga vetë qytetarët. Ndërkaq thonë se nëse kjo do të ishte një protestë qytetare, me siguri do të mblidheshin më shumë qytetarë. Fakta, ai jo sinceriteti dhe jo serioziteti i protestës pra reflekton edhe në vendin ku organizohet. Në Çajir, pra edhe në komunat e Butelit, kam mjaftueshëm qytetarë që atë janë kundër vendosjes së simboleve dhe keqpërdorimit të simboleve etnike dhe fetare për nevoja politike. Vetë faktin se këtë organizon BDI-a, e cila është pushtet, si në pushtetin ekzekutiv, po ashtu edhe pushtetin lokal, të regon një situatë absurde, një hipokrizi, e cila refuzohet, normal që refuzohet nga vetë qytetarët. Mu më tepër më gjanë një miting parazgjedhor kjo proteste, sa një proteste, një mend kundër. Po vetë fakti se ftesa bëhet me mesazhe, me porosi të ndryshme, flet se kapaciteti dhe potenciali BDI si parti politike është në rënje e sipër dhe ata nuk janë të sigurt definitivisht se sa shkon porosia e tyre dhe sa përkapet nga qytetarët për ta përkrah një protest. Analistët shtojnë se sjellja e BDI-s, e cila i ngjan një partie opozitare ose organizate jo qeveritare, dëshmon se partia e Ahmetit nuk ka thuaj se kur far fuqie politike që problemet i zgjidh në institucione. Kreu i BDI-s Ali Ahmeti për më shumë se 2 ore gjysmë është rrëfyer përpara prokurorisë speciale. Pas përfundimit të bisedës, ai nuk zbardhi detaje rreth hetimit, por vetëm tha se nuk është pyetur për raste tjera përveç rastit Kozmos në cilësinë e dëshmitarit. Ahmeti tha se nuk ka bërë mëkate, por ka kryer obligimin qytetar për të ndihmuar institucionet. Kreu i partisë shqiptare në pushtet Ali Ahmeti rreth 2 ore gjysmë u mor në pyetje në prokurorinë speciale. Ai ishte thirrur për të dëshmuar lidhur me rastin e rënimit të objektit afarisë Kozmos të biznesmenit Fiat Sanovski. Ahmeti tha se e ka kryer obligimin e tij qytetar për të treguar atë që di lidhur me këtë rast në cilësinë e dëshmitarit. Nuk kam bërë gjinohe dhe nuk është ura e Siratit. Unë kam kryer sot një obligim qytetar, jam përgjigjur ftesës prokurorisë speciale, si një arritur konsensuale mes të gjitha partive politike në Republikën e Maqedonisë, për të zbardhur të vërtetën mbi gjithat që ka ndodhur në Republikën e Maqedonisë. Tani është në proces hetimor, ne kërkojmë që gjyqësia të veprojë në mënyrë të pavarur. Ahmeti nuk deshi të japë më shumë detaje lidhur me ecurinë e dëshmimit, ndërsa mohoi të jetë marrë në pyetje për ndonjë rast tjetër që buron nga përgjimet. Unë nuk do të flasë sepse është në fazë para hetimore. As për lëndë, as për vepër.
Mendoj që nuk do ishte korrekte që të flitet për cilat momente është diskutuar. Treguat se për Kozmosin keni ardhmën dhe për tjera da jeni pyetur? Jo, nuk jam pyetur. Prokuroria Speciale ditë më parë njoftoi se e ka thirrur Ali Ahmeti në cilësinë e dëshmitarit për objektin Kozmos, por nuk tregoi nëse do të merret në pyetje vetëm për këtë rast apo edhe për raste të tjera. Zëvendësë ndihmës sekretari amerikan i shtetit Hoyt Brian Yee, i cili po qëndron për vizitë në vend, ka takuar sot krerët e partive politike shqiptare Ali Ahmetin dhe Mendu Thaçin. Ahmeti dhe Thaçi thanë se me diplomatin amerikan kanë diskutuar për kushtet për zgjedhje korrekte dhe demokratike, ndërsa të dy janë shprehur me vlerësime të ndryshme rreth asaj nëse ka kushte për zgjedhje të lira. Kreu i PDSH-s Mendu Thaçi ka komentuar edhe protestat e BDI-s kundër kryqit, duke u bërë thirrje qytetarëve që të mos bien pre manipulimeve. Zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit Brian Hoyt Yee sot dhe nesër qëndron në Shkup, ku në fokus të takimeve me krerët më të larë shqetror dhe liderët partijak janë situata aktuale politike, kushtet për mbajtjen e zgjedhjeve dhe marrëveshja e përzhinos. Yee takoi sot krerët e partive politike shqiptare Ali Ahmetin dhe Mendu Thaçin dhe presidentin Gjorgji Ivanov. Pas takimit, Ahmeti theksoi se me funksionarin e lartë amerikan kanë biseduar për krijimin e kushteve për zgjedhje korrekte dhe demokratike. U pajtuan që zgjedhjet duhet të jenë të besueshme, të përmbushen të gjitha standardet, të pakontestueshme, as kombëtarisht, as ndërkombëtarisht. U bisedua dhe mbi hapat që duhet të ndërmarë Macedonia në drejtim të angazhimeve që në samitin e NATO-s që do të organizohet në Korrik të mund të kemi pritje më të mira. Kreu i PDSH-s Mendu Thaçi pas takimi deklaroi se diplomatin amerikan e ka informuar për skepticizmin e partisë së tij lidhur me përmbushjen e kushteve për zgjedhje demokratike. U dakortuam bashkë se argumenti kryesor që ne i japim dorë aliatëve tonë të vërtetë Shtetet Bashkuara të Amerikës që ata të lobojnë për Maqedoninë që të jemi pjesë e NATO-s janë zgjedhjet korrekte dhe demokratike që tashmë duket se do të mbahen me 5 qershor. Nga ana ime u shpres skepticizmi se ne nuk kemi lëviz fatkesisht me çështjen e kushteve që kanë bënë për zgjedhjet fair, korrekte dhe demokratike. Lidhur me situatën e fundit, Thaçi akuzoi dy partitë në pushtet, VMRO dhe BDI, se qëllimisht inskenojnë situata për të krijuar tensione, ai këtu përmendi edhe protestën e thirrur nga BDI kundër kryqit në Butel. Thaçi ftoi qytetarët që të mos bien në skenare të tilla. U bëi thirrje qytetarëve që mos bin prej këtyre manipulimeve, qoftë për kryqin, qoftë për xhamin, qoftë për flamurin, për të tjerat. Partia e shqiptarëve, cila është në pushtet, do të bëj betejë institucionale që ato çështje të zgjidhen brenda institucioneve. Nuk është mirë njerëzit me i shtin llogave dhe konflikteve dhe më pastaj të kenë pasojë. Ahmeti nga ana tjetër nuk u përgjigj drejt për drejt nëse protesta e thirrur nga partia e tij, ashtu si edhe vendosja simboleve kombëtare dhe fetare, mund të shkaktojnë incidente ndëretnike dhe ndërfetare. Një nga momentet kyçe të demokracisë janë protestat, apo shtylla kryesore e demokracisë. Zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit Brian Hoyt Yee ka takuar sot edhe presidentin Gjorgji Ivanov, ndërsa për nesër pritet të takoj krerët e VMRO-s dhe LSDM-s Nikola Gruevski dhe Zoran Zaev, kryeministrin Emil Dimitriev dhe prokuroren speciale Katica Janeva. Procesi gjyqësor për rastin mitmarrja ku akuzohet kreu i Strumicës Zoran Zaev për kërkim rushfeti sërish është shtyrë. Kësa e radhe shkak për prolongimin ishte udhimi jashtë vendit i avokatëve të Zaevit. Kreu i LSDM-s Zaev sërish theksoi se bëhet fjalë për rast të munduar politik. Është anuluar seanca për rastin mitmarrja, në të cilën kreu i LSDM-s në funksionin e kryetarit të Strumicës akuzohet për marrjen e rushfetit me vlerë prej 200.000 eurove për legalizimin e një toke ndërtimore. Arsyeja e anulimit ishte sepse avokatët mbrojtës të Zaevit ndodheshin jashtë vendit.
Si pas Zaevit, rasti është montim politik. Bëhet fjalë për montim, i cilë është i njohur për të gjithë publikun. Nuk ka askund në bot mitmarje pa marje ose dhënje të parave. Ne kemi nisuar pa dije dhe ndaj personit i cili tentoj të montoj rastin bashkë me prokurorin që e kam bërë atë. Jashtë çdo procedure dhe norme, është bërë për cilje telefonatave të mija dhe për cilje fizike. Zaev nuk deshi të komentoj mohimin që prokuroria publike i ka bërë prokurori speciale, kur kjo e fundit kishe kërkuar që ta merë shqyrtimin e kësaj lënde. Nikakon e moshe me të dojde me donaretbite. Nuk mund asse si të vim deri të urdhëresat për përcjellje, të cilat si mbrojtje gëzojmë të drejtën t'i kemi. Nëse ka ndonjë përgjim telefonik, të cilit do person të dishuar në lidhje me lëndën, ajo është arsye ekzistimit të prokurorisë speciale për çdo gjë që lidhet dhe del nga telefonatat e përgjuara jo ligjërisht. Seanca e radhës është caktuar për më 21 prill. Herën e parë, në muajin janar, seanca ishte shtyrur për shkak të vizitës zyrtare të kreut të LSDM-s jashtë vendit. Zaev akuzohet se me biznesmenin që ka dashur të blej tokë ndërtimore, ka arritur marrë veshje që të merë rishvet nga 2 euro për çdo metër katror. Vazhdojmë me temën e lajmeve nga vendi. Lëvizja Besa e mbështet veprimin e dieshëm të braktisjes së seancës gjyqësore të avokatëve mbrojtës në rastin e Kumanovës dhe njëkohësisht i inkurajon ata që të mos heqin dorë nga kërkesa për të siguruar kushte elementare për gjykim të drejtë. Mos përmbushja kushteve elementare për gjykim nga ana gjykatës si dhe presioni që u bëhet avokatëve me shqiptimin e dënimit për lëshim të seancës, dëshmojnë për faktin se në Republikën e Maqedonisë sistemi gjyqësor është skajshmërisht i politizuar dhe shtelli kapur nga partitë në pushtet. Për këtë arsye, Lëvizja Besa vlerëson se edhe rasti i Kumanovës duhet të kalojë në duart e prokurore speciale, sepse ajo që ndodhi deri tani gjatë këtij procesi gjyqësor na ka bindur se ky gjykim do të jetë vetëm politik dhe jo i drejtë, thuhet në komunikatën e kësaj lëvizjeje. Gjatë seancës së dieshme për rastin e Kumanovës, avokatët lëshuan seancën në shenjë proteste për shkak të mungesës së hapësirave. Ndërkaq, gjykata i dënoi ata me nga 1200 euro si dhe kërkoi që ata të paguanin të gjitha shpenzimet e seancës. Komisioni Shtetëror Zgjedhor ka prezentuar sot web aplikacionin për kontrollim të listës zgjedhore nga ana e qytetarëve. Bëhet fjalë për një ndër kompetencat e reja të KSZ-s në bazë të kodit zgjedhor, e cila parashesh shpalljen e listës zgjedhore në formë të web aplikacionit me të dhënat si emri, mbiemri dhe adresa e vend banimi. Nga KSZ-ja njoftuan se lista zgjedhore në këtë formë dhe me këto të dhëna është e vendosur në webfaqen e këtij institucioni. Të dhënat në listën zgjedhore janë të tilla që në të njëjtën qendër gjenden të gjithë personat të cilët deri më 1 dhjetor të vitit 2015 janë të moshës madhore. Gjatë azhurimit të listës të dhënat e reja të cilat do të dalin nga ky azhurim do të vendosen në web aplikacion. Ndërkaq, secili qytetar i Maqedonisë mund të dorëzojë kërkesë deri te KSZ-ja nëpërmjet njësive rajonale të saj, që të dhënat e adresës të hiqen nga web aplikacioni ku është shfaqur lista zgjedhore për shkak të sigurisë. Pas vendimit për rifillimin me punë të fabrikës së Jugohromit, Lëvizja Eko Guerilla ka ironizuar qeverinë, Partinë Shqiptare në Pushtet, BDI-n dhe Ministrin e Ekologjisë, nga radhët e kësaj partie Nurhan Izairin me një telegram urimi ku mes tjerash i falenderojnë ata që tetovarve u adhurojnë vdekjen dhe kancerin. Ju urojmë përzemërsisht për arritjen tuaj të fundit me të cilën i dhuroni bashkë qytetarëve tuaj më shumë vdekje dhe kancer. Rihapja Jugohromit gëzon çdo njërin që ja ka ëndja më shumë profitin financiare politik se sa mirëqenjen e fëmijëve e familjarve të tyre. Ju lutemi për cjelljan i urimin të gjitha tyre që kanë në dorë të ndryshojnë diçka për të mirë, mirë po që me gjitha të e zgjedhin begatim personale. Forca dhe guximi qofshin me ju kur të pyesin fëmijët e familjarët se pse po i merrni në qafë me helmimin kancerogen. Thuhet në telegramin e Eko Guerillës drejtuar BDI-s dhe Ministrit Izairi, e cila përfundon me fjalët qofshit e kaluar. Mbi 10.000 refugjat presin dritë jeshile për të futur në Maqedoninë në kufirin jugor me Greqinë. Tani për tani hyrja refugjatëve është e kufizuar në një numër të caktuar aqsa pranojnë shtetet e Bashkimit Evropian. Refugjatët thonë se gjendja në Idomeni është shumë e rëndë për shkak të kushteve të vështira dhe kërkojnë pranim në kampin e Gjevgjelis.
që në mëngjes kufirin Macedonisë është mbyllur tërësisht për refugjatët. Nga ana e kufirit grek, refugjatët në shenjë proteste kanë bllokuar hakurudhën ndërkombëtare që lidh Greqinë me Maqedoninë. Si pasoj, ka mbetur i bllokuar një tren mallrash. Sipas të dhënave të policisë, mbi 10.000 refugjat presin drejt jeshile për të futur në Maqedoni. Refugjatët tentojnë të hyjnë në kampin e Gjevjelis për t'u nënshtruar trajtimeve mjekësore dhe për të furnizuar me ushqim, raporton agjencia Anadoli. Ata thonë se në Greqi nuk kanë kushte elementare. A dëmi çok zur krebalë kuar? Në Idomeni gjendja është shumë e rëndë. Kampi është tetë i stërmbushur dhe në radh pritnin me mijëra njerëz për të marrë ushqimin. Gjithmonë pritja më së paku 4 orë për të marrë një pjesë të vogël ushqimi. Në Idomeni ndodhen 12.000 persona dhe jetojnë në kushte shumë të këqija. Në Idomeni nuk kishim as tualet apo banjo. Këtu kemi gjithçka që na nevojitet. Koordinatorja e UNHCR-s në kufirin jugor të Maqedonisë, Barbara Klozi, njofton se situata me refugjatët në Gjevjeli është në rregull, përveç rreth 120 refugjatëve të cilët janë kthyer nga Tabanoci për shkak të problemeve me dokumente. Situata në qendrën për pritje në Gjevjeli është e qetë dhe numri i refugjatëve është i vogël. Tani për tani të gjithë refugjatëve u ofrojnë nevojat në kohë. Problemi vetëm është tek rreth 120 refugjatët irakian që janë kthyer nga Tabanovci dhe presin për vendimin që do të merret. Do të kthehen në Greqi ose do të jepen ndonjë mundësi për të vazhduar udhtimin. Në krahasim me kufirin jugor të Maqedonisë, në atë verior në pritje për të kaluar në territorin e Serbisë janë rreth 1000 refugjat dhe situata në kampin verior është e rëndë. Autoritetet vendase vazhdojnë të mbajnë qendrimin e njëjtë me numrin e refugjatëve që të pranojnë në vend, numri i cili varet nga vendet tjera të rrugës ballkanike. Përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian Federica Mogherini takon krerët e politikës shqiptare. Ministri i Çështjeve të BE-s i Turqisë Volkan Bozkir paralajmëroi se Schengeni do të shembet nëse Evropa dështon në përballjen me krizën e refugjatëve. Vazhdojmë me lajmet nga rajoni dhe bota. Përfaqësuesi i lartë për politikën e jashtme dhe të sigurisë të Bashkimit Evropian, Federica Mogherini, nisi agjendën e takimeve në Tiranë me kryeparlamentarin Ilir Meta në kryesinë e kuvendit. Zyra e shtypit e delegacionit të Bashkimit Evropian në Tiranë informoi se vizita u shkurtua për shkak të një angazhimi urgjent. Programi vizitës është përshtatur duke ruajtur pjesën më të madhe të takimeve dhe aktiviteteve. Në orët e mbrëmjes, përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian do të takohet edhe me kryeministrin Edi Rama dhe më pas do të nënshkruhet marrëveshja sigurisë në sallën e hartave të kryeministrisë. Mogherini do të takohet me presidentin e Republikës Bujar Nishanin, ndërsa mëngjesin e të premtes zë vendës presidentja Komisionit Evropian do të takohet me kreun e opozitës Lulzim Basha. Ministri i Çështjeve të BE-s i Turqisë Volkan Bozkir paralajmëroi se Schengeni do të shembet nëse Evropa dështon në përballjen me krizën e tanishme të refugjatëve. Bozkir këto komente në lidhje me Schengenin i ka bërë gjatë një paneli diskutimi me temë gjendja aktuale e marrëdhënieve mes Turqisë dhe Bashkimit Evropian në Qendrën për Studime Evropiane pranë Harvard University. Kriza e euros, fluksi i refugjatëve dhe terrorizmi janë tre kërcënime për integritetin e Bashkimit Evropian, tha ai. Unë do të doja të theksoj se kriza e refugjatëve është një moment përcaktues për Evropën. Nëse Evropa dështon në përballjen e krizës së refugjatëve, sistemi Schengen do të shpërbëhet, por më e rëndësishme është se mund të përjetohet një tragjedi njerëzore, tha Bozkir. Duke vënë në dukje lëvizjen e lirë të njerëzve brenda kontinentit si një prej arritjeve kryesore të integrimit në BE, Bozkir, i cili është krye negociatori për procesin e antarësimit të Turqisë në BE, tha se fluksi i refugjatëve tani po ndez një krizë që kërcënon thelbin e projektit evropian. Një komisariat policie në Stamboll u sulmua sot nga 2 gra me armë automatike e granata dore. Pas incidentit, gratë u larguan nga vend të ngjarja e u fshehën në një godinë aty pranë ku forcat e rendit i rrethuan shumë shpejt. Pavarësisht përpjekjeve për kapjen e tyre të gjalla, autoritetet e sulmit u vranë gjatë shkëmbimit të zjarrit. Sulmuesit ishin antarë të organizatës terroriste DHKP. Ato u identifikuan si Gjidem Jaksë dhe Berna Ilmas. Organizata terroriste DHKP, e cila në gusht të vitit 2015, kishte kryer sulm ndaj konsulatës amerikane në Stamboll, që ndron pas një numri të sulmeve terroriste në territorin turk nga vitet e 60-ta këtej.
Pas kësaj në operacionin e policis janë neutralizuar 2 gra terroriste. Hetimi rreth asaj se me kë kanë bashkëpunuar apo cilës organizat terroriste i përkasin vazhdon ende. Në sulme dhe më vonë gjatë operacionit u plagosën 2 polic të cilët janë në gjendje të mirë, tha guvernatori Istanbulit Vasip Sahin. Testi bërthamor i muajit kaluar po i kushton shumë Koresë së Veriut, pasi së fundi Organizata e Kombeve të Bashkuara ka vendosur unanimisht sanksione të reja të ashpra ndaj shtetit komunist. Por vetëm pak orë nga publikimi i lajmit për zgjerimin e sanksioneve, Peniani ka reaguar duke dashur të tregojë se nuk do të frenoj programin e ti bërthamor. Në orët e para të sejntes Korea Veriut ka lëshuar disa predha me reze të shkurtër në det, njoftoi Ministria Mbrojtjes së Koresë së Jugut. Sanksionet e reja të OKB-s janë cilësuar si më të ashpra të vendosura ndonjëherë ndaj Koresë së Veriut. Ata parashikojnë kufizimin e eksporteve dhe inspektimin e të gjitha ngarkesave që hynë dhe dalin nga shteti komunist. Gjithashtu në sanksionet e reja përfshihet edhe bllokimi i aseteve dhe ndalimet e udhëtimeve për 16 individ dhe 12 organizata koreane. Sot Bashkësia Ndërkombëtare i ka dërguar një mesazh Penianit. Korea Veriut duhet të braktisë këto programe të rrezikshme dhe të zgjedhë një rrugë më të mirë për popullin e saj, tha presidenti amerikan Obama në një deklaratë. Vazhdojmë edhe me lajmin e fundit nga vendi, për të 15-ën herë me radhë Instituti i Maqedonisë për Media ndau çmimin për storjen më të mirë hulumtuese për vitin 2015. Çmim ky që nga viti 2013 mban emrin e gazetarit të ndjerë Nikola Mladenov. Çmimi i parë për storjen më të mirë hulumtuese i u nda grupit të gazetarëve të rrjetit hulumtues Ballkanik Birn për storjen hulumtuese Shkupi 2014 në Llup. Çmimin e dytë e fitoi gazetarja Biljana Nikolovska me storjen e saj hulumtuese kur sistemi shëndetësor vret fëmijët. Ndërsa çmimi i tretë i u nda Xhelan Nezirit nga rrjeti hulumtues Skup për storjen hulumtuese në mbretërinë toksike të Jugohromit. Për çmimin për storjen më të mirë hulumtuese, Nikola Mladenov gjithsej kishin garuar 20 autor me 38 storje. Shkuat së ndëruar ndoqët edicionin qëndror të lajmeve në televizionin Shenja, faleminderit për vëmendjen tuaj, natën e mirë.